A jeni gati për pogaçe? Sa e lumtur po dokna Xhevë që ka me hangër pogaçe. A, në mujsha me kap këtë tepsin tënde one. Kape, kape. E kapa, e kapa, e kapa. O, zot çfarë ere. Gjynah mos me hangër pogaçe. Mos hani shpesh, jo. Hani ka pak, ka një rrallë, edhe ju knaq. A ka rëndësi Xhevë ngjyra e pjekjes, për shembull e le pak ma gallë dhe kështu që non sa veç edhe pak ngjyrë edhe pak ngjyrë? Është element përbërës i formimit të pjekjes se na dëshmon që edhe brendësia është pjekë. Është pjekë, okej. Në që se na se prej se përcjellim si procedura atëherë mundet m'u duk gallë edhe pa u pjek brendësia, po pastaj është dështon si brum. Hajde ta kqyrim çfarë na ka dalë. Ke ke televizionit i ka dhënë erë të mirë. Tregova që ai besimi im gjatë pregaditjes të ushqimit, unë i tham vetes ka dalë mirë. Ajo energjia, unë moj, unë ja dalë. Jo, unë kam proceset, Sara. Unë kam nevojnë që se pite po. kur qes me bo qëtë energji që po e thu ti, se ka njëherë pite të më dështojnë. S'di pse, nuk e di, nuk kam mujt me arrit me kuptu. Në tjerat receta jam super. Po thonë veç ajo përkushtimi edhe me veç... Ashtu po më vjen me kapë kështë në copë. Ja hek një pjesë, a di, një qësh. Ashtu të knaq. E di kur, kur na ka të vogël, kur na qeshin me blej bukë në herë. Po. Rrugës, rrugën gjysën e bukës e hangshim. Kemi fitu një oh, fantastike, ja. të butë. Po. Të pjekun gjitha format mirë. Edhe pa dyshim është e shijshme. Fantazi, më fal, po dona me, po. dona me provu se s'po moj ma. Lire, veç të boftë mirë, Sara, e ki... Lumshin durt. Pri, privilegjin për me kërku, mm. edhe me shiju. Bashkë me kamermana. E hojna mas kamerës, lenë veç që ka është hangra. mm. Shumë e mirë. Pogaçja normalisht nuk met, po mundet me u ru për nesër nëse mbulohet mirë, edhe me një pecetë enë është pastër, por edhe me një kese, apo? Qështu e kam unë? Gjithë qysh, me mu më qëndrojnë në forma ndryshme, asnjëherë nuk nuk më forcohen pastaj. Nuk e di me ta spjegu si proces, mirë po Edhe nëse metet, zakonisht nuk metet. Nuk metet, thashë edhe unë. Nuk metet, ose... Nëse metet. Kem një, ose një musafir pastaj ose një diçka që ajo pa metme për ditën e nesme, është veç shpenzohet. Absolutisht që po.